Virozat e Stinës kanë prekur një numër të lartë qytetarësh në Pogradec. Sipas shefit të urgjencës Genci Zyferi, në një ditë kryen mesatarisht 60 vizita dhe simptomat më të shpeshta janë ato të temperaturës dhe dhimbjes së fytit. Zyferi apelon qytetarët të kenë kujdes nga kushtet atmosferike dhe të ushqenë shëndetshëm, duke konsumuar fruta, perime dhe lëngje. Duke e krahasuar situatën me një vit më parë, mjeku Zyferi tregon se jemi thuajse në të njëjtat shifra. Situata aktuale është relativisht e qetë, ka një shtim prisit moderuar të rasteve të javë të fundit, në muajin e fundit, një muaj e gjysmë. Kryesisht për shkak të motit të thotë, kanë filluar të shtohen virozat, trate të frymëmarrjes, kryesisht me vijnë me dhimbje fyti, me koll, me rruf, dobësi trupore, lodhjet, këto janë shenjat kryesore për këtë përgjithshme. Zakonisht janë forma të lehta dhe të moderuara, nuk deri tani nuk kemi pasur që dinë fluks të madh. Format e rënda pothuajse nuk kemi pasur. Zakonisht janë përsiell me mjekim ambulator. Ka pasur raste që janë trajtuar dhe në urgjencë për një orë, dy orë, disa orë dhe më pas janë larguar me mjekim ambulator ose pak janë konsultuar me mjekë specialist, mjeku pneumolog ose mjeku sipas specialiteteve. Këtu është një fluks diku në këto ditë e fundit, një fluks diku në 60-70 vizita 24 orë. Pjesa më madhe e vizitave janë vizita që kanë të bëjnë me virozat respiratore, që janë karakteristike këtyre viteve. Nuk rekomandojnë të përdorim 100% antibiotikë, sepse ato janë viroza dhe antibiotikët nuk kanë vlerë në këto raste. Rekomandojnë përdorimin e vitaminave, grupit të vitaminave kompleks, dhe mjekim suportiv, mjekim simptomatik, për temperaturën dhime, paracetamol ose antipiretike tjerë të grupit antiinflamatorë steroid, ibuprofen, oki, këto. Në rast të përkeqësimi, qytetarët duhet të drejtojnë spitalit të qytetit, ku do të marrin edhe shërbimin e nevojshëm.